Unë e kam vlerësuar vetë. Edhe kur kam thënë që si thosh ishte një identitet artistik shumë i qartë dhe shumë unik në atë festivale, kisha në krahasim me çfarë po propozohej nga festivali, në veçanti me natën e parë. Edhe në fakt ishte këngë e veçantë. Ishte këngë e veçantë, absolutisht ishte një këngë, domethënë që nuk për mendimin tim është shumë e zauruar në festival, është shumë old fashion si këngë, vetë struktura arketipe që ka, domethënë është si thosh, është identiteti i këngës. Kjo nuk do të thotë që është këngë e keqe, po kjo do të thotë që është një këngë që një model këngë tashmë nuk propozon njeri më këto gjë, sepse nuk shikohet me sy të mirë, dhe kjo ndodhi edhe me Alice. Alice është një këngëtar shumë i mirë, shkëlqyer, interpretimin e kishte shumë të mirë. Unë në lidhje me prezantimin e delegacionit shqiptar, i vetmi problem që kishte ishte skenografia, domethënë të ishte ndërtuar çik më kujdesshme, marrëdhënia me atë personazhin e nënës, të ishte ndërtuar pak më të dilim nga këto kornizat e si thosh shumë korniza kombëtare, shumë kombëtare, domethënë më shumë si identitet i njeriu me probleme se sa e kupton se ajo marrëdhënie me nënën, okay, është shumë e mirë. Unë nënën time e kam pas adhuru, po unë përpisa që të vini me një format akoma më modern, më shqiptar bashkohor sot. E kupton, domethënë pak vetëm ky ishte aspekti që e dëmtoi pak si performancë, edhe si perceptim, sepse si këngë u pëlqye si këngë. Nuk mund të them që nuk u pëlqye, edhe nga këtu, për shembull, një nga speakerët e radio televizionit kombëtar belg, Mbron, tha që kjo është kënga që prisja ta dëgjoja. Edhe tha shumë faleminderit, e falenderoj Alice, ke parasysh publikisht për këtë emocion që na solli, bla bla. Domethënë që do të thotë që e vlerësoj këngën, por e njëjta në të njëjtën kohë kishte edhe disa rezerva pikërisht për këto që thash.